serbi. Shkodrani Izmir Smajlaj pak ditë më parë u shpall kampion Ballkani në atletik, ndërsa para 3 ditësh 23 vjeçari do të synojë që të marrë titullin e Europës në këtë gjini sportive. Në garat ballkanike që janë mbajtur në kryeqytetin serb Beograd, Izmiri ishte shumë i emocionuar pasi sipas tij në mes të Serbisë ka arritur të ngrihet flamuri kombëtar. Izmiri është duke bërë përgatitjet e fundit për të marrë pjesë në kampionat dhe me shpresë për të fituar titullin evropian, por me një mbështetje emocionale që do t'i japë valvitja e flamurit shqiptar, 23 vjeçari shprehet se do të bëjë maksimumin. Unë me këtë garë kam jetuar të sa muj, me zi e priqa këtë ditë, në rrosha veç me çu flamurin shqiptar. Rrallë parë me krenu Shkodën, më të nejtë gjithë komi shqiptar. Është një garë e shtirë, mund t'jenë mi 30 vetë në garë. Dita para është për kualifikimi, janë veç tregcime, më të nejtë ditën tjetër finale për në teqe. Besoj që do këcem mbi 8 metra. Edhe është një rezultat që besoj që do futem zonën e medaljeve. Kam besim vedi që dhe arrit, dhe shaf vedin. Garat e kampionatit evropian të sallave të mbyllura do të zhvillohen në datat 3 dhe 4 mars në Beograd dhe tashmë sytë e gjithë shqiptarëve do të jenë të drejtuara sërish nga Izmir Smajlaj, duke pritur një tjetër sukses të tij.